Dhuna verbale, presioni e kërcënimet nga mbështetësit e Lulzimbashës, si duket ka lënë shenjë të hidhur tek deputetet demokrat, të cilët edhe pse dikur të rreshtuar krahish kryedemokratit, vijojnë të jenë të shqetësuar. Deputeti Sajmir Korreshi, i cili të enden takoi personalisht ish kryedemokratin, i cili si pas ti ishte distancuar nga jo ngjarje dhe e kishte dënuar, sot kërkon që vendimi kryesis për rastet e dhunës të jetë i aplikueshëm edhe për këtë rast. Në 15 janar 2022, Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike vendosi një standard. Dhuna për shkak të mendimit ndryshe klasifikohet si shkelje e rëndë që sjell përjashtimin nga partia, shkruan Korreshi. Mëtej ai shton, duke ju përgjigjur edhe mendimit të Lulzimbashës të shprehur të njëjtën, mendoj se ka të drejtë, standardi duhet ruajtur. Urdhëruesit e dhunës ndaj deputetëve dhe gazetarëve duhet të mbahen përgjegjës. Nisur nga kjo, Korreshi duket se kërkon përgjegjësi direkte nga ish-kryedemokrati Lulzimbasha.